Kjo ngjarje e madhe ndodhi më në këtë muaj madhështor të Ramazani Sherifit, në ditën e 17, ditën e Gjumah. Vlezër të ndëruar, ju bëjmë me dije se sot e agjërom edhe ditën e 16 të muajt Ramazani Sherifit, dhe jemi në prang të një dite të madhe historike që kujton krejt bota islame, sepse ndodhi betejë e Bedrit në mes muslimanëve të Medinës, në krijen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe ushqikve kuresh, më thonë i dhujtarve të Mekës. Duke parë se presionet mbi muslimanët ushtroheshin për çdo ditë, pa ndërprerje, këta muslimanë në krijen e pejgamberit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam u detyruan të lëshojnë bedlingjën e tyre, adheun e tyre, Mekën e tyre të dashur, të cilën e donin shumë. Këtë vërteton edhe thënia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në momentin kur ai largohet nga Mekja, në një moment ndalet mbi një kodri, lëshon shikim nga Mekja dhe thot: Mekja ime e dashur, sikur të mos më kishin nxjerr me dhunë, sikur të mos më kishin larguar me forcë, asnjëherë nuk do të isha larguar nga ti. Të ndëruar vëllezër, kjo nuk kupton se këta njerëz që ishin larguar nga Mekja për në Medine, nuk ishin larguar për të kërkuar standarde të larta jetësore, por u larguan për të kërkuar thjesht të drejtën dhe mundësinë e jetesës, sepse në Mekë ata nuk ishin të lirë. Ata pas veti në Mekë kishin lënë tërë pasurinë e vetë që kishin, i lanë shtëpijtë e tyre, bile edhe familjet e tyre, sepse me veti nuk kishin pasur mundësi të marrin më shumë se sa shpirtin dhe trupin e vetë. Gjëmati në rrugë, kjo është një realitet i hidhur i islamit dhe muslimanëve, edhe për kundër faktit se dikush edhe më të tje tenton, mundohet që të shpalos tezën se islami u përhap me dhunë, apo me shpatë, ose me forcë. Allahu Xhelaluhu në Kur'an në Azimushan thot, este idhu billah, bismillah, la ikrahe fit din, nuk ka dhunë në fe. Pra, një numër i muslimanëve kishin migruar për në Medinë, e një numër edhe më të tje vazhdonin të jetonin në presionin e madh nga i dhujtarët e Mekës. Vlezër të nderuar, muslimanët, ensarët që ishin një pritës të muharqirëve nga Mekja, edhe solidarizimi tyre ishte i papërshkruar, gjendja e rëndë ekonomike që mbretëronte në Medinë, i detyroi të kërkojnë zgjidhje të këtij problemi. Për këtë çështje, i shqetësuar ishte edhe vetë pejgamberi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, sepse ai asnjëherë nuk ishte i qetë derisa të gjerët rreth atij po vuanin. Kështu që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, xhamati i nderuar, i bashkoi dhe i vllazëroi muhaxhirët, pra që u shpërngulën nga Mekja me ensaritë e Medinës. Ato i ndajtën krejt që ka kishin një loj, pra krejt pasurin e tyre e ndajtën, bile edhe shtëpijit e tyre. Vlezër të ndëruar, kjo dit u quajt Gazvetul Furkan, dita e Furkanit, pra dita e dallimit, për shkak se në këtë dit me fitoren e pejgamberit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe muslimanëve ndaj mushrikve kujresh të Mekës, u dalua e vërteta nga jo e vërteta. Allahu Xhelaluhu në surën Isra, ajeti numër 81, thot, Estaizu billah, bismillah, wa kul jaa al haqqu wa zahaqa al batilu, inna al batila kana zahuqa. Thuaj o Muhammed, erdhi e vërteta, dhe u zhduk e kota, e në realitet e kota ka qenë e zhdukur. Xhamati i nderuar, kjo betejë, kjo luftë, ndodhi në ditën e 17 në muajin e bekuar të Ramazani Sherifit dhe ndodhi në vitin e 8 sipas Hijretit. Dhe siç e thash edhe më herët, se sot e agjëruam edhe e kaluam edhe ditën e 16 të këtij muaji madhështor, dhe nesër para nesh është dita më e lartëshme dhe më e gëzueshme e muslimanëve të asaj kohe, por edhe të kohës së sotit. Pra, na që po jetojmë sot, sepse lufta e Bedrit që ndodhi në mes muslimanëve
dhe i vujtarë, pra mushrikve, rregulloi shumë gjëra, e në veçantë muslimanët pas sa lufte filluan të ndjehen më të lirë, të ndjehen më të fuqishëm dhe më të gëzuarshëm. Sebebi apo shkaku që ndodhi kjo luftë ishte se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kishte arritur lajmi se Ebu Sufjani ishte drejtuar prej Shamit, pra Sirisë, në drejtim të Mekës me një karavan të Kurëshitëve. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i thiri ashabët, pra shokët e vet, që të dalin dhe të marrin karavanin, për shkak se Kurëshit ishin armiqt e përbetuar të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe të ashabëve, dhe nuk ishin asnjë marrëveshje mes tyre, dhe i dhujtarët ishin ata të cilët i larguan muslimanët prej shtëpive të tyre dhe u amorën tërë pasurinë që kishin dhe me këtë merituan atë që e dëshirote pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij. Vëllezër të dashur, numri i luftëtarëve musliman ishte i përbërë gjithsej prej 314 ushtarëve, kishin dikuaj dhe 314 ushtarëve 70 deri. Do të thonë, në përgjithësi ishin shumë dobët të armatosur. Qëllimi primar i tyre ishte marrja e karavanit, e jo lufta. Mirpo, caktimi i Allahut ishte që të dia palët të takohen pa dëshirën e tyre dhe të luftojnë në mes vetë. Ebu Sufjani, që ishte në krijet e karavanit, kur e kuptoi se muslimanët ishin në pritje të tyre, e dërgoi një lajmëtar te mushrikët Kuresh, që t'i lajmëroi që të dalin ta mbrojnë pasurinë e tyre, kurse vetë me karavanin e ndroi rrugën, me qëllim që të ikë ndeshjes me muslimanët. Kur arriti lajmi Kureshve, më njëherë u bën gati për luftë, e formuan një ushtri që përbëhesht e prej 1300 luftëtarësh, kishin 100 kuaj, ndërsa deve kishin aq shumë, sa që e në vetë nuk e dishin numrin e saktë. Kryekomandanti tyre ishte Ebu Xhelli, armiku më i madh i muslimanëve dhe faraoni i këtij umeti. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe selam, kur mësoi për shpëtimin e karavanit dhe lëvizjen e kurëshitëve në drejtim të Bedrit, i tuboi shokët për një konsultim. Kërkoi mendimin e tyre sa pajtohen ata për të vazhduar rrugën drejt Bedrit dhe të ballafaqohen me idhujtarët e Mekës ose të kthehen prapë. Në këtë rast, muhaxhirët, pra muslimanët nga Mekja që emigruan dhe ensarët muslimanët që ishin nga Medina, i dhanë mbështetje pa rezervë për të lëvizë drejt vendit ku gjendeshin kurëshitët, domethënë idhujtarët. Pastaj pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem përmes informatorëve filloi të vëzhgonte lëvizjet dhe gjendjen e kurëshitëve, kuptoi numrin e saktë të ushtrisë së kurëshitëve, ku numëronte mbi 1300 lëvizitar, dhe se në këtë përbërje gjendeshin shumica e liderëve të mushrikëve kurësh nga Mekja. Me të arritur në Bedër, i dërguari i Allahut Muhammedi sallallahu alejhi dhe sellem u pozicionua në vendin prej ku mendonte që të zhvilloi aktivitetet luftërore. Në këtë rast, njëri nga muslimanët që quheshte Hamba bin Mundhir, i cili ishte njohës i mirë i çështjeve strategjike, u ngrit dhe pyeti të dërguari i Allahut Muhammedi sallallahu alejhi dhe sellem dhe i tha: "O pejgamber i Zotit, këto pozicione që i ke marrë ti, a është urdhër i Allahut që duhet ne patjetër ta krijojmë, apo është vetëm mendimi im personal?" Pejgamberi alayhissalam i përgjigjë i tha: "Jo, kjo është mendimi im personal dhe nuk është urdhër nga Allahu xhaleshanu." Atë Hababi i tha: "Me që është kështu, unë kisha propozuar që të vendosim në fund të burimeve të Bedrit, sepse atje është pozicioni më i përshtatshëm për zhvillimet luftarake." Muhamedi sallallahu alejhi dhe sellem, pa u hamendur fare, e pranoi propozimin e tij dhe në bazë të propozimit tërhoqi muslimanët nga i vend dhe u vendosën te burimet e Bedrit. Sa'd ibn Muadhi, njëri që ishte në mesin e muslimanëve, kishte propozuar që në majtë një kodrinë afër ushtrisë muslimane të përgatitet një streh, një tent apo një çadër për shkak sigurie, dhe aty të qëndroj komanda respektivisht dërguari Allahut Muhammedi sallallahu alejhi dhe sellem, dhe prej aty do t'i zhvillonte
dhe do t'i përcjellte aktivitetet luftarake. Në atë tent, pra në atë çadër, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam i lutej Allahut fuqiplot dhe kërkonte nga ai, pra nga Allahu, ndihmën që ja kishte premtuar. Lutje më të gjatë dhe më të sinqertë të gjithë muslimanëve në krijen e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam e bën ditën e njëjtë natën e xumës. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ju drejtua Allahut fuqiplot me lutje, me dua. O Zoti, na ndihmon në luftën e sotit kundër mushrikëve, sepse nëse ti neve sot nuk na ndihmon, atëherë s'ka kush të ta vuron, sepse kurëshitët nuk të besojnë. Dhe nëse ti na ndihmon neve, atëherë ne jemi ata muslimanët e vërtetë të sinqertë, të cilët ne ty të besojmë. Dhe vëllezër të nderuar, në sabahun e ditës xhuma, pikërisht ditën e 17 të muajit Ramazan, filluan përleshjet mes muslimanëve dhe mushrikëve Kuresh, nga Mekja. Për një kohë relativisht të shkurtër, muslimanët korën fitoren e madhe dhe nga dhien mbi idhujtarët. Në këtë luftë, Allahu Xhaleshanuhu për ndihmën muslimanëve ju dërgoi ushtrinë nga qielli, pra dërgoi melaqe, engjuj të cilët ishin të ushtruar për luftë dhe u ndihmuan muslimanëve. Dhe për këtë gjë, Allahu Xhaleshanuhu në Kur'anin Azimul Shan thot, e sejdu billa, bismillah, wa lakad nesarukum Allahu bi bedri wa antum adhilletum fattakullahe la'allekum të shkurun. Allahu juve ju ndihmoj në bedrë, kur ju ishit pak në nëmbër, e për të qenë mirjohës, falënderuës, keni frikë Zotin. Vlezër, nga ki ajet kuranor, kuptohet qartë se Allahu Xhaleshanuhu ndihmoj muslimanve në luftën e bedrit, duke u dërguar engjuj nga qielli. Mushrikët Kuresh pas vete lanë 70 të vrarë, po as të robruar, kurse në anën e muslimanëve ata janë shehit, dëshmor vetëm 14 sahabin shok të pejgamberit. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, pas i hodhi kufomat të vrarëve nga Kureshit në një grop, u ndalën në buzë të gropës dhe me zënë ju drejtua kufomave të vdekurve, tuk i thirur me emër dhe u thoshte, o filani piri filanit, a do të ishit të kënaqur si ku të kishit respektuar Allahun dhe të dërguarin e ti. Omer ibn Hatami, kure pa pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, duke thirur Kureshit e vdekur e të hedhur në grob, i tha, ja Resulullah, o i dërguari Allah, ti po u flet trupave pa shpirt, pa jet, pasha Allahun, tha pejgamberi, në duart e të cilit është në shpirti Muhammedit, është ju nuk dëgjoni më mirë sa ata. Pas përfundimit të luftës xhumatin në rrugë, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam në lidhje me çështjen e rrobave konsultua me shokët. E tij dha i kërkoi mendimin e tyre se si të veprojnë me rrobrit që i kishin zënë në luftë. Dhe bashkërisht morën vendim që secili i dhujtar kujdes, i cili është i zënë rrobë, nëse do të fitojë lirinë, ai duhet t'u mësoj shkrimleximin vetë muslimanëve. Xhumat të nderuar, në këtë betejë, pra në këtë luftë, si dhe në çdo vend dhe kohë tjetër, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam na mëson praktikisht për rëndësinë dhe vlerën e lutjes, duas dhe nënshtrimit para Allahut fuqiplot. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ishte i sigurt se do ta fitonte këtë luftë kundër mushrikëve. Prandaj ai vazhdimisht përgëzonte dhe informonte shokët e tij për këtë fitore. Se ku do të vritej nga mushrikët dhe në cilin vend. Andaj shtohet pyetja vetë. Pse pejgamberi sallallahu alejhi wasallam gjatë tërë natës së premte në tendën apo në çadrën e tij me duart të shtyra ka qielli i lutej Allahun fuqiplot dhe kërkon të fitoren e plëntuar. Deri sa tisa e gjubje që kishtë në bisupet i binte, kështu që e bubekin nga mëshira që kishtë në pejgamberit a.s. i erdi i keqë për kandaj edhe i tha. O i dërguëm i Allahut, mjaft jam këto lutje, vërtet Allahut ti të plëtson pra atë që të ka plëntu fitore. Gjëmatin dërguëm, përgjigja nëse lutjet janë shenjë në nështrimit, për të cilën është krijuar njeriu, është për ushmëri dhe nështrimi cili
fundi fundit, është shmimi i fitores. Si rezultat i nështrimit të luqeve, të gjata, dhe luqes për ndihmën e premtuar ishte fitoria. Shmim i vërtet dhe shumë i vlefshëm, të cilin i adhuroi i plotfuqishmi Allah Xheleshanu. Në lidhje me këtë, xhamati i nderuar, Allah Xheleshanu në Kur'anin Azimushan thotë: "Ju kërkuat ndihmë nga Zoti juaj, e ai u përgjigj. Unë do t'ju ndihmoj me një engjëj, me lajqe të cilët do të vinë njëri pas tjetrit." Sure El-Anfal, ajeti numër 9. Në këtë betejë, xhamati i nderuar, Allahu Xheleshanu u zbriti me lajqet e tij, do të thonë engjëjt, të cilët luftuan në anën e muslimanëve. Mrekulli e radhë, pra, me së cilës Allahu Xheleshanu ndihmoi dhe përkrau muslimanët, robët e tij. Xhamati i nderuar, fitoria e madhe e muslimanëve në luftën e Bedrit, thamë, ka rëndësi shumë të madhe për muslimanët e botës, edhe pse ndodhi shumë herë, më thonë para 1444 viteve, ka rëndësi të madhe sepse kjo fitore e muslimanëve vullosi fundin e zullumqarëve, mushrikëve Kuresh nga Mekja, të cilët maltretuan, masakruan, persekutuan shumë muslimanëve, e larguan Muhammedin sallallahu alaihi wasallam nga Mekja në Medinë me dhunë. Mirpo, me ndihmën e Allahut fuqiplot, me fitoren e madhe në luftën e Bedrit dhe më pastaj edhe me shërimin e Mekës nga ana e muslimanëve, krejtësisht ju dha fund kufrit, ju dha fund mosbesimit dhe mosbesimtarëve Kuresh. Xhamati i nderuar, nga kjo ngjarje, nga kjo luftë që muslimanët e quajtën Gazvetul Furqan, pra dallimi i vërtetës nga jo e vërteta, gjithsesi ne duhet të marrim shembull dhe mësime nga muslimanët e sotit dhe të veprojmë si muslimanë të sinqertë. Lufta e Bedrit dhe fitoria në këtë luftë për muslimanët ka vendosur themelimin, fillimin e krijimit dhe formimin e shtetit, kulturës dhe civilizimit. Kurse për mushrikët i dhujtarët e Mekës ka vendosë fillimin e fundit dhe shkatrimin e tyre. Kjo nga se Islami, pas kësaj lufte, mori hof të madhë ndër njerës, ndër popujt, dhe pa dishim se kjo fitore ndihmoi që edhe shumë njerës të tjerë të pranojnë fenë Islami. Fenë përparimtare, fenë e paqes, fenë e vërtet, fenë e shpëtimit. Xhamati i nderuar, këtë luftën e Bedrit, edhe kësaj radhe si çdo vit, do të kujtojnë nëse 1 miliard e gjithë sa musliman, me krenari, me mburje, të flitën për Bedrin, për herojt e kësaj luftit të cilët e dhanë jetën e tyre për të mbijetu Islami dhe principet e tij. Këta pionirë, këta luftetarë, do me thonjën vlerën, rëndësinë dhe filozofinë e jetës dhe vdekjes e kanë marrë nga zemra Kur'anit Azimushan, ku thuhet: "Estaizu billah, bismillah, wa la tekulu li men juktelu fi sebilillahi anfad, belahjahu, velakin la teshkurun." E për ata që e humbën jetën, që e dhanë jetën e rrugën e Zotit, mos thoni se ata janë të vdekur. Jo, ata janë të gjallë, por ju nuk e kuptoni, ju nuk e dini gjallërinë e tyre. Nga kja jetë kuranor, xhamati i nderuar, në kuptojmë se ata të cilët luftojnë në rrugën e Allahut me qëllim të përhapjes së vërtetës dhe ndalimin e zullumit, padrejtësisë, për ata thot Zoti nuk janë të vdekur, ata thot janë të gjallë, por ju gjallërinë e tyre nuk e kuptoni. Dhe para se të përfundojmë, xhamati i nderuar, ju bëjmë edhe njëherë me dije se sot e kaluam ditën e 16 agjërimit, mujtë Ramazani Sherifi, dhe nesër është dita e 17, dita si shtash më herët, kur ndodhi lufta e Bedrit. Në fund, xhamati i nderuar, duke dashur që mos të zgjasim, e lusëm Allahun fuqiplot, na i bëj kabull të na i pranoj të gjitha ibadetet, sidomos na i pranoj agjërimin e këtyre ditëve madhështore, të na i bëj kabull faljen e namazit, po ashtu, në e bëjmë kapun namazin e teravejme
Dhe dikret ne bëj kabul duat, luqe që i bëjmë vetëm për hyrë të Allahu Fuqiplot. Inshallah, Allahu Gjeshanu ne pranon dhe ne ishtu në sevape. Në fund, gjmat i ndërun. Ju mbes bosh vetëm që të ju prezentohen. Unë jam Gjelal Gjmaili, imam në Gjamin e Shatit Sevlajs, sot të i certuar nga organet për iftërisë të forës në këtë Gjamin, i fërëndrojnë Allahu Fuqiplot që ma e mundsoj që sonte bashkë këtë natë të madhe, më thamë nesër ditë e petit, të jenë prezent në gjematin të ujë nga të Eski Gjamis. Të shpizoj rastin nga këtë vend në emrin tim personal, dhe në emrë të mëftirisë të tonës që organizonë këtë manifestim të kësaj natë të madhe, për hirë të luftës e petit, shpizoj rastin që të fërëndromi juve gjematin në veçantim të Eski Gjamis, gjithashtu ju fërëndromi edhe hoxhëllarëve tuaj pra imamit të Gjamis Murat Efendi Ismaili dhe Muaf Efendiut për mikpriqin e ngroht të respektin. Allahu Gjeleshanu ju shpërblef të gjithë dhe juve me të mirë të kësaj në asaj bote. Qithashtu, me këtë rast shpizoj rastin që t'i falendromi edhe televizionit publik TV Kohës për incizime dhe për transmitime të legjiratave fetare në gjema për anë publik. Allahu Gjeleshanu ju shpërblef për kontributin e tine në këtë drejtim. Dhe në fund, e lusë Allahu Gjeleshanu që nga mëshiroj, në i falë gabimet, të në i bëj kabur të gjitha titët e agjerimit që i kaluam dhe inshallah në jep jetë të gjatë dhe shëndet të një që dhe titët tjera të presim dhe inshallah nesër e presim titën më të madhe në luftën e petit, pra inshallah në të mira, inshallah Allahu Gjeleshanu në uzonë në rrugën e drejtë, në rrugën islamit, në rrugën e shpëtimit, walhamdulillahi rabbil alamin.